3.020 shqiptar kanë kërkuar azil në Gjermani vetëm në muajin mars, ndërkohë që në krye të listës janë sërish kosovarët me 11.729 azil kërkues. Ministria e Punëve të Brendshme të Gjermanisë ka publikuar një raport në lidhje me numrin e azil kërkuesve në këtë shtet. Në janar, numri azil kërkuesve shqiptar ka qenë 1.648, në muajin shkurt 1.794 dhe në muajin mars 3.020. Ndërkohë, krahasuar me të njëjtën periudhë një viti më parë, numri azil kërkuesve shqiptar rezulton të jetë gjashtëfishuar. Në janar dhe në mars të 2014, numri shqiptarve që kërkuan azil ishte 1.967, ndërsa në të njëjtën periudhë të këtij viti kanë kërkuar azil 6.486 shqiptar. Ndërsa në vendin e parë renditet Kosova, numri të cilve nga muaj janar deri në muajin mars pothuajse është katërfishuar. Në janar, numri azil kërkuesve kosovar ka qenë 3.630, në muajin shkurt 7.728 dhe në muajin mars 11.729 persona. Në vendin e dytë renditet Siria. Sipas Ministrisë së Brendshme të Gjermanisë, në muajin mars gjithsej ka pasur 32.054 aplikime në zyrën federale për migracion dhe refugjat. Nga këta, 6.277 njerëz morën statusin e refugjatit sipas Konventës së Gjenevës për refugjatë.